Reagime kundrejt ministrit Tahiri kanë patur edhe drejtuesit e mjeteve taksi 8+1 në qytetin e Florës. Një përfaqësi e tyre është nisur drejt Tiranës për t'u bashkuar sindikatës së tyre, e cila është duke punuar për hartimin e një drafti për kundërshtimin e këtij vendimi. Ata e kanë cilësuar absurd, të nxituar dhe të papranueshëm këtë vendim, pasi mjaft prej tyre zotërojnë edhe licencat 5-vjeçare, shoqëruar kjo edhe me pagesat e rregullta të taksave. Parkon makina me targa balla kontraband. Pse shtet nuk lufton këta? Të evitojnë dhe aksidentet, sepse në ndofta janë para dëshmi taksie, pa patent në përgatëse, po kranesh, ja ku i ke radhë, vinë dhe marrë dhe bukën tonë dhe punën tonë. Shikojnë dhe këto, pasaj shikojnë aksidentet dhe gjitha imi. Befasus është, sepse të mbillësh një biznes që e ke ngritur vetë me mundën tonë, me dikush me kredit, dikush me borxhe, shlyen detyrimisht, të gjitha detyrimet kemi kërë si shtetit, dhe vjen puna thotë një ditë do prijen. Të ikim ne që jemi licensuar, punojmë nga 15 vjetë nga 20 vjetë dhe ai që sot doli, mori një makinë, se erdi nga migrimi, pa patent për kace, pa dëshmi taksi dhe punon, mundësisht me tabel Vlorë Tiranës makinave, targat bardha. Nuk i përket transport për publik, konkuron e këtu. Në ju jemi fukon, jemi autovetur, me targat verde. Dera sat, të lëdhe e në zhjithë, dera në proceset e funit, në gjithë grapë në Shqipërisë. Në sot jam familje pa bukë. Linjat interurbane janë të vetmit mënyra eficiente të transportit që lidhin Vlorën, jo vetëm me kryeqytetin, por edhe me qytetet e tjera të vendit. Ky vendim vjen në një kohë kur Vlora shënon probleme në funksionimin e linjës së transportit tek Urudhor, por edhe gjendjes së autobusëve, të cilët janë jashtë standardeve.